Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalina wa ba'd. Allah në falenderoj nga I falë dhe ndim kërkoj, dëshmoj se nuk I takon askuj me drejt adhurimi përveç se Allah dhe se Muhamedi është robi I dërguar I Tij, paqja dhe mëshira dhe qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allahut, sonte tema për të cilën do flas është rëndësia e mjedisit të shëndosh, mjedisit të mirë për një të ri musliman. Do thot me lenin Allahut sonte disha të flas rreth stabilitetit në fenë Allahut azhajal dhe rreth asaj se sa I rëndësishëm është mjedisi për një të ri musliman, do thot mjedisi I shëndosh, mjedisi fetar. Fillimisht, për sa I përket stabilitetit të fe, ne gjithë është mirë që të marrëmi të meditojmë dhe të mendojmë rreth stabilitetit në fenë Allahut azhajal. Për arsye se stabiliteti në fenë e besimtarit është shumë e rëndësishme, sepse nëse nuk ke stabilitet, atëherë do të ke devijim, do të ke ndryshime në sjelljen tënde, në fenë tënde, në përgjithësi do thotë në imanin tënd. Nëse ne morëm shikojmë sot partishmërinë tonë, fitnet e mëdha, qofshin ato në aspektin e dyshimeve, qofshin ato në aspektin e epsheve. Ne gjithë shohim sot që ka fëmijë që dalin nga familje që janë fetare. Prindi është fetar, nëna është fetar, nëna është e devotshme, është e ndershme. Mirë po fëmia I cili del prej asaj shtëpie është fëmijë I cili nuk e njeh Allahun azhajal. Ose një I cili devion dhe zhytet në detin e mëkateve edhe shejtani e merr përpara. Në anën tjetër shohim njerëz të cilët me ne kanë qenë në përgjani deri që janë fal me ne, kanë agjëruar me ne, e kanë dhënë zeqatin me ne, ndoshta e kanë kryer dhe haxhin. E kanë prezentuar me ne në ligjërat. Mirë po, e shef të thotë se herë pas here, ata persona ose janë zhyt në detin e mëkateve, ose I shef që janë zbej në fenë. Edhe I shef që mungojnë në përgjani, e shef që mungon pjesëmarrja e tyre në ligjërat, e shef që ata nuk janë prezent në aktivitete kur është pyetje, aktivitete për hajër dhe mirësi, edhe e shef që imani I tij ka filluar që të bie, edhe ka filluar që ai vetë edhe të rrëshqet. Në anën tjetër shpesh dëgjojmë nga gratë tona ose në përgjithësi gratë muslimanëve, që ankohen edhe thonë që burrat e tonë më herët kur I martu janë falë, I kanë falë 5 kohë. Mirë po me kohë kanë ndryshuar gjendja e tyre. E kanë braktisë namazin, e kanë braktisë agjërimin, I kanë braktisë veprat e mira, e normalisht njeriu kur e braktis namazin atëherë mos hyj prej atij hajr. Nëse ai e trajton amanetin mes atij dhe mes Allahut, mos mendoj që nuk ka për të trajtuar amanetin me ty. E kështu që ata persona kanë filluar që të devijojnë, pinë alkool, shkojnë pas bizhosit, shkojnë pas mëkateve, kanë ndryshuar gjendjen e tyre. Prej rahatisë edhe imanit në shtëpi, ka ardhur stabilitet, edhe ka ardhur rregullim, edhe jo rahati në shtëpitë e tyre. Derisa gratë thonë edhe ankon që kanë frikë edhe për fëmijët e tyre, sidomos në veçanti për vajzat e tyre që ndoshta burri do të vijë I dehur, edhe do ta prekë derin e vajzës së vet. Do thotë kjo dukuri e rëndjes së imanit ose kthimit nga feja nuk është diçka e re. Ka ekzistuar edhe më herët, mirë po sot realisht është diçka më e madhe. Prandaj këtë dukuri ka mundësi me gjetë familjen tonë, ka mundësi me gjetë tek fëmijët tanë, ka mundësi me gjetë tek shoku ynë I cili ka qenë dirigjent, ka mundësi me gjetë tek nxënësit të cilët keni mësuar dirigjent, kështu me radhë. Do thotë këtë dukuri ka mundësi me gjetë në shumë sfera të shoqërisë. Prandaj nëse merr dhe mediton më herët historitë atyre që kanë shkruar, sidomos thotë ulemave të parë tonë, ke për me posë shpesh e kanë përmend këtë dukurinë për librat e tyre. E do thotë që kjo ka ndodhur, prandaj ata kanë paralajmëruar dhe I kanë thënë shkaqet e devijimit të njerit në fenë Allahut azhajal. Shikoni, feja Allahut azhajal është nimet. Ai I cili e kupton e ka kuptuar, ai I cili nuk e ka kuptuar, nëse devion nesër Allahu azhajal, ndoshta nuk jam mundson që të kthej fenë Allahut azhajal. Është shumë e rëndësishme ta kuptosh dhuntin e Allahut azhajal. Allah jo çdo kujt e jep këtë dhuntin. Dhe jo çdo kujt Allahu azhajal I jep këtë begati. Nëse Allah të ka begatuar dhe në mesin e gjithë këtyre miliarda njerëzve, ty të ka veçuar dhe të ka dalluar edhe të ka bën musliman dhe shtoja asaj ka bërë që të jesh në mesin e sunetit, kjo është dhunti mbi dhunti. Nur ala nur, drit mbi drit. E do thotë që ti nëse e humb këtë dhunti, është shumë problem që nesër ta kthesh përsëri dhe kthehesh në fenë Allahut ose kthehesh do thotë në rrugën e drejtë. Sidoqoftë. Ibn Hazmi rahimullah I cek disa ose do të cek shkurtimisht me Allah.
Do thotë që ta bën me ditë qartë se sa e rëndësishme është kjo rrugë, edhe se a ka mundësi që edhe njeriu të devijojë edhe pse ka qenë dietar, alimi i madh, prapse do thotë Allahu subhanahu ka sprovuar atij. Ibn Hazmi thotë i kanë thënë një dy fjalë ti ceki, qarta, thotë për një shok të cilin e kemi pas, shok i cili ka qenë me ta dhe ka mësuar Ibn Hazmi, ka marrë dije bashkë. Thotë ky person ka qenë dietar, ashmor me dije, ka qenë njëri i devotshëm, njëri i namazit natës, që ne nuk e kemi këtë cilësi, as devotshmëri se kemi si cilësi. As mos flasim kërkimin e dijes, po shef edhe vet. Do thotë që për mahë me marr dija është problem, duhet të luftojmë me nefsin. Nëse nuk lufton me nefsin, atëherë si mendon ti që nesër kimë dal, kimë ballafaqur me problemet e tjera, është problem. E do thotë që ky person nuk i ka pasur probleme. Namazot e po, i devotshëm po, mos flasim për namazin. Plus asaj ka qenë dietar, ashmor me kërkimin e dijes. To derisa shejtani e mashtroi këtë person edhe e bëri për vete. Dhe ky person filloi që zhytet në për mëkate, në për gjuna dhe ndryshoi gjendja e tij. Çfarë ndodhi me të? Ky person thotë Ibn Hazmi, thotë ky person sprova e tij ka qenë grua. A sprovu thotë me një grua e cila ka qenë vajza e një rejtari, thotë e sprovoi ajo grua dhe ra në kurthën e saj dhe në fitnën e saj. Ky person filloi që ndryshoi. Ndryshoi gjendja e tij, e praktisi kërkimin e tij, filloi që ndryshoi personaliteti i tij, pamja e tij fetare, ndryshimet e tij në ibadet, derisa thotë filloi të thotë aq shumë që u kthye në gjuna dhe mëkate dhe ju bë ortak ose shejtan, ju bë të thotë mik shejtanit edhe iblisit. Ibn Hazmi thotë, ky person thotë i ka njoft mirë kirajetet. Kirajetet e dini mirë çfarë thotë? Kirajetet e leximit. Ka qenë alim, derisa i kanë marrë lakmi dhe janë mahnit me leximin e tij edhe lexuesit e Kuranit. Thotë ka qenë person i cili e ka marrë dhe e ka shkurtuar librin e Embalit, do thotë në vakf edhe el-ibtida. E ka shkurtuar qëllimi është ky. Nëse libri është i gjatë, edhe një alim e ka shkruar për një mesele, ky e ka marrë njëjtin libër dhe e ka shkurtuar, edhe shkurtimin e ka po do thotë suazat asoj që e ka cek bazë, do thotë dietari, i ka marrë vetëm sa të më kryesore me qëllim që ai i cili fillon që të lexojë ta kuptojë më lehtë. Do thotë që aq shumë ka pas prirje për dije që është dalluar në mesin e shokëve të vet. Edhe në fund thotë i ka marrë dhe i ka shitën librat e tij dhe gjendja e tij ka ndryshuar në tërësi. Po shoqata Ibn Hazmi cek një shembull tjetër, thotë e ka përmendur Ebul Husejni Ahmed ibn Yahya ibn Isaq al-Ruwaidi, thotë librin e tij El-Lafz wal-Islah për Ibrahim ibn Sayyar al-Nidam. Ky është koka e Mu'tazilëve. Ka qenë një alim i Mu'tazilëve, edhe ka qenë është njoft me marrjen e shkencës apologetikës, edhe është njoft në këtë sferë. Edhe pse ka qenë aq i dishëm, pavarësisht do thotë devijimeve që i ka pas mbi njën e tij, prapse zemra e tij është lidhur me një gjallë krishter. Lidhja e tij nuk e di, unë tetua që ta gjej do të thosë çfarë lidhje ka pas, ka qenë thjesht shkaku që e ka dashur, apo ka qenë dashuria që e ka rrotë dhe dash sprovu, as sprovu me smundjen e popullit lutet me të, thotë nga dashuria e madhe për të, ky person thotë e merr dhe e shkruan një libër ku e lavdron Trinitetin, karshi tauhidit të Allahut azza. Do thotë ky person shkruan për Trinitetin, edhe njëkohësisht e cek edhe thotë që Triniteti është shumë më i mirë se sa njësimi i Allahut azza. E paramendon e tash se çfarë gënjimi do thotë ka dhënë ky person. E do thotë që ajo që besimtari duhet ta ketë qartë është mos thosë kur se unë nuk kam mundësi për mendoj, ose të unë nuk kam mundësi kjo për mendoj asesi. Ne shpesh, kur flas me tema tilla, kur cek me raste tilla, themi që kjo mos ka mundësi në mendoj. Ose unë nuk kam mundësi për mendoj këtë vepër. Sepse që sa vite jam në Islam, dhe sa vite jam në uzu, dhe sa vite do thotë unë bëj namaz, dhe jam i rregull me xhamat, edhe plus asaj i fali namazin nafile dhe lexoj Kur'anin dhe prezantoj, edhe e bëj, mirë pa ka qenë dietar, e pot. Ibn Hazmi do të ka cekë rastin shimërte shok i vet. Ne nuk kemi pelëm Ibn Hazmi anosh. E pse më rrosë të tona tash në përditshmëri. Merri ti shikoj se sa veta deri kanë qenë namazfaq me pamje të jashtme fetare. Unë njoh shumë, edhe njoh nga ata që kanë qenë në hax, mirë po sot asmundi nuk është. Nuk e di a fal namazin apo jo, xhami nuk e shoh. Ka shumë raste të cilat motra muslimane që e kanë braktisë edhe hijabin. Edhe sot do thotë vishën, sikurse e vishën
ato të pandershme. Kjo është realitet. Edhe kjo është realiteti i joni cili neve sot do thot në rrethakon. Kjo është ka të banë. Kjo të banë do thot që ti frikohesh pak apo, dridhë zemrën kur përmenden të raste. Për arsye se kush e din ndoshta apo zogjel ka mundësi me as provë një sprovë. E cila do thot do të jetë sprovë rënd, edhe nuk ka mundësi për me ndes stabil gjatë asaj sprovë. E prandaj është mirë që njeriu mos thot që mua nuk ka mundësi për me më godit kjo. Po thuj, o Zot, marru iman. Pejgamberi Allahut subhanahu edhe pse ka qenë pejgamberi Allahut, e lutte Allahun vazhdimsi ja mukalliber kulub, thabit kalben atinik. O ti i cili i rrotullon zemrat, përforcon zemrën time në fen tënde. Ja musarrif el kulub, sarrif kalben atatik. Ti i cili i rrotullon zemrat, ma përqendron zemrën time në ibadetin tënd. Do thotë që pasi pejgamberi Allahut është fejsu, atëherë çka më të gjendja për mua dhe për ty. Sa njeri ka qenë i devotshëm. E ka rrujt derin e familjes vetë, derin e gruas vetë, vajzës vetë. Kur është sprovu, ka ndryshuar gjendja e tij. Ky person, deri më herët është njohur për devotshmërinë, vetëdijshmërinë e tij. Mirë po sot këtë person e shef që nuk është askundi. Edhe shef që ky person sot nuk i intereson fare për derin e gruas apo vajzës së vet. Deri që ka qenë shembulltyr për ruajtjen e deri sot është dejuth. Është po person i cili nuk i intereson fare, sa i çenot nderi gruas i familjes apo jo. Ai vjen do kush te shtëpia e tij, burr, edhe rri me gratë e tij, me vajzat e tij, e do thotë që gjendja ka mundësi që ndryshon ka mundësi. Thotë Ibn Haxheri rahimullah. Thotë e cek për një burr dhe thotë ky person e kanë mbartur me një burg shkaku i disa personave që janë anku se i ka prek bijt e tyre dhe shkaku i çrregullimeve që i kanë. Kurse kur follet për këtë person duhet që ky person ka pas pamje të bukur. Tash ai sulm që e ceki me Haxheri nuk e di çfarë sulmi ka pas. Ndoshta sprovu me smundjen e popullit të lutit, ose ka pas ndonjë problem tjetër që i ka prek ata. Mirë po, ajo neve që na intereson është që ky person ka qenë nga ata që ka marrë pjesë në për ligjëratën dhe ka qenë pjesëmarrës i cili e ka mësu akidën tahawije. Para mendoni tash me mësu përmendsh akidën tahawije. Ne kemi problem me suratul Fatiha me mësu. Ky person nuk ka pas këtë problem. Ky person e ka pas apo e ka mësu edhe akidën tahawije. Ta mësojsh akidën tahawije do thotë që ky person është marrë me dije tepër. Mirë po për një moment ka ndryshuar. Edhe ndryshimi i tij ka qenë i madh derisa më vonë ka shku pas dëfrimeve dhe epsheve, edhe kështu do të thotë e ka shkatruar veten e tij. E tash para shro pyetja sa a ja vlen do të thotë tash me thonë do njëri prej nesh se ne jemi rahat edhe ne besojmë vetën tonë që ne jemi sigurt që nuk kemi mundësi për me deviju. Normalisht ky besim i tepërt është besim i tepërt, edhe do thotë që njeriu e harron Allahun zotin. I mbështetet vetëm se vetes së vet. Besimi në vetvete është i rëndësishëm dhe kërkohet, mirë po jo besimi i tepërt, sepse besimi i tepërt mund të çojë në shkatrim. Zaten kjo është një nga arsyet edhe shkaqet e shkatrimit ose ardhjeve të gjunave dhe devijimit të njeriu. Shkaku i parë, i cili njeriu do thotë e shkatron edhe e çon në aram është besimi i tepërt në vete. Kur i thuti atij dhe debaton mos dëgjoj muzikë, thotë nuk ka problem. Thotë nuk kam problem, thotë do të ndikon një mot. Kur i thuti atij mos rri me njerëzit të cilët janë devijum, për arsye se ka mundësi për me ndiku, shoqërimin me ta ndikon, a dashur as dashur të ndikon. Ti ndoshta mundesh me thonë që unë jam mirë, edhe e gjej veten mirë po pas një muaj, 2 muaj, 3 muaj ose pas një viti, ndeja jote me ta tepër ke për me pas e kanë për me ndryshu sjelljet e tua. Ndoshta e para që ka për me ndryshu është kthimi i sharjes me gjuhën tënde. E para. Deri që nuk e shoh. E ke praktikisht një periudhë kur ke filluar me ndejt me ta, ke filluar me shoh. Mesin e ignorantëve, mesin aty paditurve, sharja është shumë normal. Edhe nëse ti rri me ta, edhe fillon që të shohësh atëre dije që ti e ndiku prej tyre. Pejgamberi Allahu të prandaj thonte el maru ala dini khalili falyanzur man yukhali. Se njëri shokun, vjen shokut të vet. Prandaj shikoni se kë po shoqëron. E do thotë kur njeriu ka besim shumë vetveten e tij. Edhe thotë që unë nuk ka mundësi për me ndiku haramin,
atëherë le ta di kjo është sprova e parë atë. Që ky person do të thotë ka filluar vetëm se me rast provë. Kur ti i thua atij, largo do thotë nga deja me gra dhe largo do thotë nga vetmimi me gra, ai thotë nuk kam problem. Thotë unë rri me gra vet, nuk kam problem, nuk kam fitnë. Mirë po deri kur? Nuk ka mundësi ti me ndejtam këton me gra vet edhe mos mundi ku, asesi. Do shani një periudhë, hajde, po të themi do thotë që fillim njerujt, një periudhë të shkurt, mirë po ma vonë normalisht, për arsye se njëri është i tillë i kriju, që të anoj ka gruaja dhe gruaja të anoj ka burrin. E do thotë kur ti rri me gra që nuk i ke mahrem, edhe vetmosh me ta. Plus asaj shtoj do thotë edhe aromet e tjera. Atëherë normalisht vetëm se në fund kur ke për me po musibetin e madh. Ke për me po do thotë që ti vetëm se ke filluar për me ra, edhe ke për me pa se ke filluar që të zhytesh në përgjunaj. Ibn Taymija rahimullah, kur do kush e lavdronte përpara fytyrës së vet. Thotë Ibn Taymija se pashallahu unë deri tash e ripërthri islamin. Nuk ka qenë qëllimi i shehut Islamit Taymija që ai nuk ka pas islam, edhe ka dyshuar islamin e tij, edhe do thotë ka dalë prej feje dhe shpesh e ka përsërit do thotë shahadetit. Kjo nuk ka lidhje me ta. Qëllimi i shehut Islamit Taymija thjesht me ta bëmë dije që në vazhdimsi unë kam frikë që Allah zotë do të më dëshkojë shkakun e gjërave të mia. Ibn Taymija qëllimi i tij është që unë ripërthej imanin në vazhdimsi, për arsye se imani bie. Imani nuk rrin me nivel. Imani nuk rrin konstant, imani do thotë ose hipan ose bie. Normalisht ai bie për shkak të gjunave, edhe rritet me vepra të mira. E do thotë nëse ti rri me gjunaqare më katar, edhe ndikohesh ose anash, do thotë dëgjon muzikë dhe ke do thotë haram e tjera, imani do të bimë në Allah. Ndoshta ti nuk je i vetëdijshëm, por me kohë ke për mi pa dallimet. Kjo çështje e parë. Çështja e dytë është, do thotë Ibn Taymija qarta ka po me di që mos u lavdro dhe mos e lavdro veten. Dhe nëse ndokushit të lavdron dihet që ajo mirësi që e shohin të tjerë është do të javut. Allah subhanahu ja ka mësuar atyre që ta shohin atë mirë të ti. Edhe karshi asaj ose për shkak asaj që ti ke shumë gjuna që nuk i din tjerë. Kto i di Allah subhanahu. Po alhamdulillah që Allah neve na mbulon ato. Se po ti kishte shpalos Allah subhanahu gjithë ato mëkate atë mirë për ne. Mirë për neve gjuna që i bëjmë vetëm nuk e di askush. E prandaj do thotë nëse dokushi e shef një të mirë të ti falëndër Allah subhanahu. E Ibn Taymija qarta ka po me di që kjo duhet të jetë rruga e besimtarit. Ripërthirja e imanit të tij, edhe ripërthirja e veprave të mira të tij. Pastaj falënderimi Allahut për ato fshehjen e gjunave që Allahu subhanahu nuk i shfaq ato. Plus asaj, paraqitja e nevojës tënde që ti je fukara, edhe je mirë, edhe fukara i madh. Fukara për këtë, fukara për Allahun subhanahu. Allahu subhanahu është pasanik, ti je fukara i mirë, i ngrohtë, i shkret, miskin, s'ke kurrë. Ti ke nevojë për Zotin tënd. E ti kur ke nevojë si krijesi do për Zotin, pse atë të lavdrosh? Nuk ka nevojë. Gjithë ato dhunti që i ke shkaku që Allah t'i ka dhënë. Do thotë, vetbesimi i tepërt është shkaku i parë i rënjes në gjuna. Shkaku i dytë i rënjes në gjuna është lehtësimi në çështjen e haramit. Harami duket i lehtë. Fillon do thotë me kohë që harami duket shumë i lehtë. Sytë tu, zemra tënde, deri që ke qenë ai i cili nuk ke dash për me hyrë në një lokal ku ka haram tash. Deri që te ke qenë nga ata që nuk ke lënë namaz nafile. Tash i le. Deri që te ke qenë nga ata që namazin me xhamat, se ke praktis, tash e praktis. Për shkak se ka mos pajtim mes dietarëve. Arsona tash vazhdim. Marrë ke pas vazhdim. Tash do thotë nuk e ke problem me ndejt me gra. Se deri që e ke pas problem me këtë që është haram. Mirë po tash nuk e ke. Ku është problemi? A është problemi të ndryshimi i fetvave, a është problemi të zemra jote? Problemi është e zemra jote, që dhe marrët ka pas mos pajtimi mes dietarëve për disa çështje. Mirë po te ke marrë atë e cila është më e mira, e cila është ajo e cila të afron më tepër Zotit tënd. Mirë po tash i shikon çdo herë mos pajtimet me qëllim që ta marrësh atë më të lehtë. Mirë po deri kur? Deri kur? Derisa një ditë prej ditëve ke për me pa që shikosh në pasqyrë nuk e je vetëm tani. Nuk e je vetëm tani, ke ndryshuar. E ky ndryshim do thotë nuk ka rastisht. Prandaj e porositi një prej parëve tanë e porositi binin dhe dhejtë, o binin. Tha hesta mas luanit edhe mas gjarë prej të madhë, mirë po mas hesta pas gruas. Shkaku mjë vëtë qartë me dije se farfit në është gruaj. Një qëtër i tha binin dhe o binin, tha mosu vetëmo me grua edhe nëse i jamëson Kur'anin. Dhe mos hynë të sultani edhe nëse thua që po shkoj ta këshilloj. Dhe mos hynë ose mos e dëgjoj një bidatxhi i cili të flet për bidatet edhe nëse thua që e dëgjoj që ta kundërshtoj atë.
Shkaku I kësaj ka qenë parton kanë paralemru krejt që mos ndikohet zemra jote. Nuk, askush nuk garanton ty që vetmimi me te do të shkatroj. E pa, askush nuk garanton që nëse hyjtë sultani, edhe me një të këshillimit të ti, ka mundësi që të sprovosh, sepse sultani ka pasuri, të ashtë shumë letë. Sultani ka mundësi të ati do një shesisha e ke bo, edhe problemi është se pastaj të kërshnon, edhe pastaj do të thot, ti bësh peng I ati krimi ose ti gjunoj që e ke bo. Edhe pashtu, a I cili spjegon ty risi, kush të garanton ty që nesër zemra jote nuk do të dikohet nga fjalimi ti. Kjo normalisht do thot nuk është çdo herë, sepse edhe sultani ka nevojë që të këshillohet. Normalisht mirë po do thot dietarët që I këshillojnë sultanët ditë, do të shkojnë edhe ditë do të rregullat e Islamit edhe pastaj do t'i marrin këshillojnë sepse ata njerëzit janë muslimanë, po flas për sultanët që të cilët kanë do të thotë Islam. E porton për me ta bërë qartë, ajo e cila ndihmon tash, sidomos këtë periudhë kur jemi tash vera si në shkollën e fitness. Ajo që I ndihmon besimtarit më shumë është që ta rikujtojë do të thotë gjendjen e parëve tonë. Gjendja e parëve tonë, meditimi I tyre është shumë e rëndësishme. Shikone historinë e Jusufit alayhis salam. Jusufi alayhis salam do thotë e ka pas provën e madhe, provën me atë grua. Merë pak meditoj së provën e tij. Merë meditoj do thotë jetën e tij. Merë meditoj do thotë atë provë që e ka pas me atë grua. Jusufi alayhis salam e ka kuptuar qartë që kjo sprovë e cila ka qenë për të është sprovë e madhe, nuk është sprovë e lehtë, mos mendojnë do kush është sprovë me grua, është sprovë e lehtë, është sprovë e rëndë. Të parë tonë do të frikën më të madhe kanë pas te grua, se kanë pas probleme me pasuri. Tek ata mi pasdon miliona dinare dirham si prekshin. Mirë po te gruaja ka qenë problem. E do thotë që Allah subhanahu wa taala ka sjellë një shembull në Kur'an, shembullin e Jusufit alayhis salam, si duhet që njeriu truhet edhe ta ruajë deri në vet. Edhe po ashtu do të pejgamberi të qetë. Prandaj thotë Allah subhanahu wa taala kana fi qasasim ibratun li ulil albab. Thotë në rrëfimet e tyre me të vërtetë ka mësime për të marrë. Dhe po ashtu thotë Allah subhanahu wa taala fa bi hudahum iqtadi, thotë me udhëzimin e tyre ti hec. Ashtu do të vazhdojë rrugën edhe merret do thotë udhëzimin e tyre. Po ashtu do thotë Allah subhanahu wa taala urdhëroi pejgamberin e tij dhe urdhëroi njëkohësisht edhe besimtarët. Se ajo që I ndihmon atyre që ta ruajnë veten e tyre, ta ruajnë derin e tyre, sidomos në kohën e fitneve. Sepse ne jemi në një kohë ku Islami është shumë rënd që të praktikohet dhe zbatohet dhe mban, dhe jemi gjithë dëshmitar për atë. Mirë po do thotë normalisht kur njëri e zbaton urdhin e Allahut, edhe sfidohet do thotë me gjithë ato probleme që I ka shtoja do thotë edhe problemin me ifshin, sidomos do thotë tash e ruan shikimin e tij, e ruan derin e tij, atëherë normalisht që për atë sapër që bën me lenin Allahut është përbleshur në matë ka Allahu subhanahu. E ajo që I ndihmon besimtarit në këto raste është do thotë meditimi I përfundimit të tij. Meditimi I përfundimit të njeriu do thotë kur e praktikon dunjon është shumë e rëndësishme. Edhe pse njerëzit kur përmendet vdekja nuk dëshirojnë që të dëgjojnë. Do thotë kur flitet për vdekjen, tema më e padëshiruar mes njerëzve është tema për vdekjen. Nëse flet për diçka që është për shpresë, krejt dëgjojnë. Kur është mbyllje vdekja, krejt ikin. I mbyllin vesh, nuk dëshirojnë që të dëgjojnë. Pse? Sepse juftohet zemra. Juftohet dunjoja, kur përmendet vdekja shkon dunjoja. E në këto raste kur rikujtohet çështja e përfundimit është shumë e rëndësishme. Momentin e fundit si ke për mja dorëzu zemrën tënde, Allah të zgjën. Shikoni, Allah zgjën askujt nuk janë merr shpirtin para se më nxjerrat që e ka zemrë. Këtë mos harro, kjo është e parë. E dyta është që innamal a'malu bil khawatim. Që veprat përfundojnë sipas ose përfundimi jo do të vlerësohet sipas përfundimit. Veprat shpërblet sipas përfundimit, jo sipas fillimit. Do thotë që fillimi ka mundësi me qenë eufori. Islam po, iman po, mirë po, me kohë ndryshon çështën. Tash në varet pse. Ti di do thotë drejtësinë tënde. Ndoshta mos sinqeritet jot. Ka qenë shkaku I devijimit tan. Veprat e tua nuk I ke po për Allah. Ose do thotë mos perceptimi I mirë I fesë Allahut, edhe pastaj dhënia përparësi efshëve para dispozitave të Allahut. Mirë po si do të thotë, përfundimi është ai I cili tregon krejt jetën si ke qenë. Nëse përfundimi jot është I mirë, atëherë ne për ty shpresojmë mirësi dhe themi që ky person ka jetuar me Islam. Nëse përfundimi jot ka qenë I keq, ne atëherë kemi frikë që ti si ke jetuar me Islamin tënd, si e ke dorëzuar amanetin Zotit tënd. Prandaj ka thënë pejgamberi Allahut innamal a'malu bil khawatim, se vepra shpërblet sipas përfundimit. E mendimi në përfundimin tënd, kjo është një nga shkaqet që të përforcon, stabilizon fe edhe të largon nga haram. Kur e rikujton këtë,
atëre ke për me mendu ndryshe. Por thonë, nëse merr dhe e lexon historinë e tyre, edhe shumë mirë që të mirët lexohet përfundimi se si kanë qenë fjalët e tyre në fund. Do thotë ke për më çudit. Unë po flas për njerëzit që janë njoft për devotshmërinë e tyre, si ka qenë gjendja e tyre në fund. Thonte Muavije radiallahu anhu në fund, kur erdhi vdekja, tha më ulni, e morën edhe ulën, edhe filloi që ta përmendte Allahun subhanehu dhe tha: O Zotim, tha më shiroj këtë plak gjunaçar, tha me zemër të ngurt, tha pasha krenarin tënde, nëse ti nuk më fal, tha unë e kam për më shkatru. Dhe o Zot, dhe pasaj do thot Muavije i ra të fikt, edhe filloi familja e tij që çam. Kurse thuhet për Amr ibn al-As, kur i erdhi përfundimi i tij, thonte Allahumma amartani, o Zot ti më urdhërove, unë nuk i respektova urdhrat e tua. Dhe o Zot ti më ndalove, unë prap i theva urdhrat e tua dhe shkova pas ndalesave, edhe pse normalisht nuk ka qenë kështu. Amr ibn al-As ka qenë i devotshëm. Normalisht e ka bëjë gjunoj, mirë po, kjo është paraqitet asketizmi, paraqitet do thot ajo modestia e tyre. Jo që me një mëdhej, o Zot, unë i kam bë 10 haxhe për ty. O Zot, unë i kam bë 50 vjet kam agjëru dhe kam fal namaz. Ti do thot gjitha këto mendon se me këto ke për xhenet. Gabon. Parasysh se ajo e cila fut xhenet nuk janë veprat e tua. Është rahmeti i Allahut. Veprat e tua ti ke marrë sebeb. Mirë po me veprat e tona ne nuk ka mundësi për me xhenet. Po mos qet mëshira Allahut, ne do të shkatërrohemi. E prandaj thonte Amr ibn al-As, thonte o Zot, pastaj do thot thonte o Zot, nuk ka të fort, prandaj thonte o Zot më ndihmo. Dhe o Zot nuk ka të pafajshëm, kërkoj fal. Unë nuk jam i fortë, jam i dopt. Dobësia ime është do thot ajo që më ka çuar gjunoj, o Zot më ndihmo. Edhe o Zot më fal. Edhe nuk ka do thot mendje madh dhe o Zot përkundrazi ka vetëm sa i cili kërkon falje prej teje, la ilaha illa ante, o Zot nuk ka të adhuruar para vetë se ty, edhe kështu do thot vazhdoj që ta përsërisë këtë derisa ndroi jetë. Po ashtu cekët për disa të mirë, kur i pyetën do thot njerëzit devotshëm të xhairit, e pyetën në fund dhe i thanë si po e gjen veten tënde tash momentin e vdekjes, ata i thanë edhe kjo është mirë, që njerëzit e mirë, që njerëzit kanë qenë mirë pyetin në fund. Se si e tash, si po e gjen veten tash, para se m'ia dhënë amanetin Allahut që ata kanë për me ta dhënë një shkollë që nuk ka mundësi për me lexuar askund. Një shkollë që e ka përjetuar vetë tani jetën. Edhe në fund kam rrimë një moment kur ja dorëzon amanetin Allahut. Ai ta jep atë kajmakun e asaj kreqja e ka përjetuar. Edhe ta jep thot një mësim që nuk ka mundësi me marrë premje prej teje. Parasysh se atë ka mundësi me ndjej vetëm sa ai që është mpritsje për m'ia dhënë melekut dhekë shpirtit e tij. E do thot kur i tha si e gjen veten, tha si e gjen veten timen, tha si është gjendja atij që dëshiron që të udhtoje larg mirë, por nuk ka furnizim. Dhe ai cili ka për me hyrë varr i vetëm dhe nuk ka shoqërim, edhe ai cili niset drejt Zotit mirë, por nuk ka argumentim. Do thot që ky person e ka ditë mirë se ku është nis. Hisham ibn Abdul Malik, një prej xulefave, në momentin e vdekjes së tij erdhën fëmijët. E shikoi fëmijët, do thot erdhën familja vet, e pa fëmijën e vet, edhe filloi fëmia veç të çoj, edhe e pa. E tha Hishami, punoj të ndonjën për juve. E ju tash po e qani atë. Tha Hishami u alat krejt shka e të boja për juve, e tha ju i alat ati veprat e ti, e do thot që shumë a shumë me po gjendjen e njërut, ta njëtën ka punu për të njën, edhe në fund e ka praktisat për familjen e ti, e në fund familja që e ka lënë ati, vetëm se veprat e ti. Kush i mbetet ati? As kush qëtët përvec se Allah së që. Thonte, do thot një për transmetime që ka dhe, për parë tani i tha biri vetë babës vetë, tha më venë, ta ke pas shumë qëtë për me ditë momentin e vdekjes së jashtë. Ke pas shumë qëtë për me ditë për kush me të lemru ty o baba jem se si është ai moment si e gjenë vetën e ti. Tha, a ka mundësi që tash të erdhe ty momenti i vdekjes me lemru mu, se si është gjendja jote, tash po duhem të regu se si është ai momenti i fundit. Tha, o biri jem. Tha, unë e tha, si po e gjej vetën time, tha, po e gjej, tha, se toka, tha, qielli është bashku me tokën. Dhe po e gjej, tha se sikur se po marrë, do thot frymëmarrje nëpërmjet vrimës së gjithëparës. Do thot paramendon tash sa rënd ka qenë, do thot gjendja e tij. Paramendon ti tash çështjen e gjunojt, çështjen e arabit. 5 minuta, 10 minuta, një moment, mirë po ta jetën muqë. Apo? E ban gjunojnë, pastaj vajton. E ban gjunojnë, pastaj jam kush. E ban gjunojnë, pastaj ti qonë. Edhe pastaj ti gjenë dhembje.
ti i cili do thot e ke harru Zotin tanë, ke shku pas epshit tanë, i ke dhënë përpasi epshit, edhe në fund ke rronë gjuna, edhe kështu e ke zemru Zotin tanë, e pastaj mirë për ty edhe për mu, se çfarë dëshkimi i Zotit do të bie mbi ne nëse ne nuk pendohemi dhe nuk i kthehemi Zotit tanë. E nëse ne meditojmë gjitha këto me lenin Allah, kjo na ndihmon sa më pak, që kur na kujtohet që të shkojmë pas epsheve tona, kthehemi pas, edhe ti kthehemi Allahut të xhel, sepse kjo dunja është e përkohshme. Gjunoja është i përkohshëm, kurse kënaqësia e Allahut është e përhershme. Lumturia, nëse e do, paqja i braktisë haramët, shkon pas asaj. Dhe Allah qep kënaqësi, lumturinë që do të bëjë. Përndryshe, ke përmendje vetëm se dhëmbje, prandaj thotë Allahu men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ai i cili refuzon urdhën tim dhe rrugën time dhe Kur'anin, të përmendurit tim, fen time, ai ka për me pas një jetë të ngushtë. Kjo jetë e ngushtë është ai pikëllim, ai stres, ai depresion që ne sot ankojmë, edhe shkojmë në psikiatra dhe kërkojmë ndihmë dhe marrim ilaçin që ne na lehtësohet sadopak ato dhëmbje që gjem shpejt. A keni dëgjuar për hafaz i Kur'anit i cili është çmet edhe ka shkuar në psikiatri? Deri tash një mjek thot asnjëherë kur nuk ka pacient i cili është hafaz i Kur'anit. Sepse ai që lexon librin e Allahut, ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub, me përmendjen e Allahut që të zemra. Nuk ka mundësi që ai njeriu do të ketë probleme sikurse ai që nuk e lexon librin e Allahut dhe nuk e përmend Allahun sot. E do thotë kjo periudhë për një tri musliman është shumë e rëndësishme. Ajo që duhet që aty njeriu musliman është sa i kalon për faza ndryshme, periudha ndryshme. Në për periudha ndryshme kur kalon njëri, do thotë ballafaqohet me sfida ndryshme. Ajo që duhet ta kuptojë është kërkimi i vërtetës. Do thotë, pasi që e kupton realitetin e fesë Allahut xhel, duhet ta kuptosh realitetin e udhëzimit dhe se udhëzimi kërkohet. Nëse Allahu xhel ta mundson që ti ta kërkosh ato të vërtetën, atëherë falenderoj Allahun xhel për këtë misi. E kjo është vërtet ku ka mundësi që të kërkohet. A ka mundësi që të kërkohet në mjedise që janë smuta? Mjedise jo shëndoshe, jo. Ku ka alkohol, ku ka drogë, në për kafene, në për diskoteka, në për vende ku i bët krime dhe gjunafë, a ka mundësi që njeriu ta kërkohet vërtetën? Jo. Ku kërkohet ajo? Ajo kërkohet vetëm se në ato rrethe dhe në ato mjedise, ku janë mjedise shëndoshe dhe do thotë që përfitohet nga ato. E për ta kuptuar realitetin e mjedisit shëndosh, ajo që duhet ta dish është që një mjedis i shëndosh ta arrit ambicion. Mjedisi i shëndosh ta shton imanin. Mjedisi i shëndosh do thotë ta shton fetarizmin ose ta shton do thotë kapjen për fenë Allahut azh. Nëse ti Allahu xhel ta ka mundsuar për me qenë me një mjedis i cili është i shëndosh. Mjedisi i shëndosh qëllimin e kam do thotë mjedis i cili është fetar. Mjedis i cili është i hajrit dhe punon për hajr dhe për mirësi. Mjedis ku ti e ndjen veten rahat edhe Allahu xhel është i kënaqur me atë mjedis. Nëse ti je mjedisin e tyre do thotë që ti je me një nimet, me një begati të madhe që ta ka mundsuar Allahu xhel. E nëse prindi e shef që fëmia i tij është me një mjedis të tillë, ai duhet që ta falenderojë Allahun dhe jo ta pengojë fëmijën e tij që të jetë me një mjedis të tillë, sepse është më mirë për një prind që fëmia i tij të shkojë pas zinas, që shkojë pas alkoolit, shkojë pas bixhozit, shkojë pas harameve, apo është më mirë që fëmia i tij ta falë namazin, ti largohet harameve, ti largohet dehjes dhe pijeve alkoolike, dhe ti largohet probleme me shoqëri, cila është më mirë? Për prindin më mirë, për fëmijën e vetë është me pa, me gjenë në rrugë të hajrit, sepse fëmijët janë amanet, edhe amanet i madh. Allahu xhel thotë ja alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nas wal hijar 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. O besimtar, thotë ruani veten tuaj dhe ruani familjarët tuaj nga zjarmi i xhenemit ku lëndë gjekse janë gurët edhe njerëzit. Do thotë që ti ke amanet, ta ruash familjen tënde, ta ruash fëmin tënd. E nëse ti e shef që fëmia i jot është rrugë të drejtë, dhe është me një mjedis të shëndosh, kjo është bontita, është mirësi për ty dhe ti duhet që të gëzosh dhe duhet që të bësh dua që fëmia jot ta vazhdojë këtë rrugë. E do thotë që ta kërkosh të vërtetën, është shumë e rëndësishme, sepse pejgamberi i Allahut azh xhel, ata në vazhdimsi e kërkonin të vërtetën edhe udhëzimin. Pejgamberi i Allahut dhe njerëzit e mirë dhe po ashtu do thotë pejgamberi jon, ngritesh te natën sallallahu alaihi wasallam. Edhe lutë Allahun subhanehu që Allahu subhanehu t'ia mundsojë që t'i japë sukses në të vërtetën. E do thotë nëse pejgamberi Allahu ka kërkuar udhëzim, edhe ka kërkuar rrugë të vërtetë, atëherë çka mbetet për mua dhe për ty?
Nëse ty të ka udhëzuar Allahu xhel, mos mendo që ti tash i prej banorëve të xhenetit këtë harroj. Sepse udhëzimi shtohet dhe udhëzimi paksohet. Nëse ti mendon që me udhëzimin tënd ti tash je i sigurt, edhe je stabil edhe kështu ke për me vazhdu deri në fund gabon. Sepse shumë njerëz janë dridh, edhe këmbët e tyre janë dridh. Malik ibn Dinar ngriteshte natën edhe qante edhe kapte mjekën e tij. A e dini pse? Thonë o Zot, nuk e di se ku do qem. E ke caktuar xhenetin, xhenemin po. Mirë po ku do qetë vendim? A do qetë xhenet, a do qetë xhenem? Nuk e ka ditë. Malik ibn Dinar, njëri i cili ka qenë i njohur me asketizmin, ti është ngrit natën. Ne kemi problem me që natën i fort të riqate. Mos lasmi do thot për vepra tjera. Edhe aja shtribu do të pse shkaku i ndryshimit gjendjes në fund, momentin e fundit. E do thot që pejgamberi i Allahut e kanë kërkuar udhëzimin vazhdimsi dhe po çdo njerëzit e mirë, edhe besimtari veçantë i riu, duhet që ta kërkojë udhëzimin e sidomos do të sidomos tash në këtë periudhë të rinisë dhe në periudhën ku fitnet janë shumëta edhe sprova që na vinë do të thot na për familjet e tona, edhe në vetat tona, ashtu do thotë e mirë. E normalisht që për me kuptu të vërtetën, duhet luqe, duhet dije, duhet në pas njerëzit të cilët ta mësojnë të vërtetën. Prandaj Ibn Qayyimi, kur fol për Sheikhul Islam Ibn Taymija, thot edhe e lavdron dhe ka thur vargje për te. Se thot Ibn Qayyimi thot që në fillim ka qenë me disa bindje që kanë rënë kundërshtim me bindjet e Sunetit. Mirë po kur derisa vjen Sheikhul Islam Ibn Taymija thot edhe më kapi thot për tore dhe do thot u mçoj me një rrugë e cila do thot ka qenë e khairit. Rruga do thot që e ka njohur Mawani Ibn Qayyimi. E do thot që e ka lavdru hoxhën e vet. Edhe e ka lavdru dhe i ka thur lavdë do thot atij shkaku do thot se ka qenë sebeb që ta morë dhe t'ja mësoj do thot besimin e Sunetit, edhe kështu do thot ai ta mësoj atë edhe të ecën për të dhe në fund luftohej për të, edhe shkruaj për të do thot me gjitha mundësitë e vet. E do thot që nëse Allahu subhanahu ta ka mundsuar që të qesh me një rreth të tillë, atëherë falenderoj vazhdimsi Allahu subhanahu. E nëse do kush do të po mirë, si ka mundësi që unë ta di këtë rreth. Amr ibn Hubeish rahim do thonë, nëse e shef një trim, i cili në fillimin e udhëzimit të tij është me ahlu sunnetin, atëherë thonë të shpreso për ta xher. E nëse e shef atë që është me idhtar të risisë, atëherë është problem për te. Edhe atëherë do të të mërzitur për te, sepse do të të fillimi i tij është shumë me rëndësi. Fillimi për një trim do të të është shumë me rëndësi. Thonte Muhammed ibn Nuh, rahimullah, ka qenë njëri i cili ja ka thonë disa fjalë Imam Ahmedit rahimullah. Imam Ahmedi ja ka ditë për nder shumë, edhe për nder të madh. Kjo është për me ta bë me dije do thotë që sa me rëndësi është kur njeriu do thotë e ka një person i cili e mëson edhe drejton edhe uzon. Thotë Muhammed ibn Nuh, siç e se Imam Ahmedi, që e ka takuar një herë, edhe i ka thonë Imam Ahmedit, o baba e Allahut, ka thonë Allah. Ka thonë inneke leste mithli, ka thonë ti nuk je sikur se unë. Ti e ka thonë një person që emri jot është i madh. Dhe kokat e njerëzve do thotë i ngrisin njerëzit kokat e tyre që shikojnë dhe shohin ti do të marrin dije prej teje. Do thotë i tha o Imam Ahmed ke frikë Allahut. Dhe që përqendrohu në çështjet, në dispozitat e Allahut azza. Kjo këshill dhe preki Imam Ahmedit normalisht do thotë edhe kjo ka qenë një lloj përkraje për të, që të ecin atë rrugë. Kjo është shumë e rëndësishme. Kur ke përkraje, edhe ke do thotë ndokush i cili mëson edhe drejton është shumë e rëndësishme. Sepse ai përkrah, ai ndihmon, dhe është krahu jot për me çu për rrugë drejt Allahut azza. E këtë rast Muhamedi ibn Nuh ka qenë i tillë. E thotë Imam Ahmedi rahimullah, thotë që Imam Ahmedi thotë që ndroi jetë Muhamedi ibn Nuh rrugës për në burg. Edhe kur ndroi jetë, thotë atëherë thotë Imam Ahmedi thotë unë ja fala xhenozën, edhe kështu do thotë e varrosa thotë unë ky person ndroi jetë me tauhid dhe ja fali xhenozën do thotë imami i ahlus sunnetit. Allahu subhanahu wa taala një gjë të tillë. Nga dobit e mjedisit të mirë dhe të shëndosh dhe ndeja në ato mjedise, është do thotë të këshilluarit për në vërtet. Unë e ceka do thotë që nuk ka mundësi që njeriu, nëse është do thotë mjedise tjera, të marrë do thotë këshilla, të marrë udhëzime dhe qetë ndokushit nga gjunaqarët dhe mëkatarët, do thotë që të krajet asesi. Gjunaqari për shkat mëson. Gjunaqari mëkatari kënaqet kur ti bën gjunoje. Ai kur shef të bëj gjunoje, ai thotë ti je shoqë. Tash pse nuk do? Gje ke qenë shok me ta, po tash nuk do. Çka ka ndryshuar te ti? Ka ndryshuar diçka jo. Ti je i njëjti apo ti je tash më i mirë. Pse nuk rritesh me ti? Ku është problemi? Ku është problemi që shoku jo deri gjë që e ke pas? Deri gjë e ke pas shok.
pse sot nuk rri me ty? Pse kur e thret nuk vjen me ty? Çka ka ndryshuar te ti? Ka ndryshuar që ti e bën më mirë dhe ka ndryshuar që ti nuk do për më bën sikur saj dhe me shku pas gjënave sikur saj. Kjo është problemi tani. Prandaj Othman ibn Affani ka thonë që zinaqarja dëshiron që çdo grua të jetë sikur saj. Zinaqarja dëshiron që çdo grua të jetë sikur saj. Gjunaqari dëshiron që ti të jesh sikur saj. Nëse ai shef ty që ti ke ndryshuar dhe je kthi në rrugën e mëparshme të marrshme, ai ka për më kënaq. Edhe kështu do thotë kur të kënaqet ai atëherë do thotë di që po shoku jot. Edhe ka për marrë dhe ka për me thonë, a u ktheve prap, të kam thonë që ti e gabim. Këto e fjalët e tyre, mirë po kur, pasi që ti do me thonë ndryshuar. E normalisht që kur mjedisja është i shëndosh, nuk ke njerëz të tillë, mjedisjen e shëndosh, dobia që është mjedisjen e shëndosh është do thotë përkrahja për të vërtetën. Sepse ata që i kemë me vete, në të rreth, ata të përkrajnë për herë. Ata të mësojnë për herë. Prandaj e shef që njëri tjetrin e këshillojnë, dhe njëri tjetrin e nxisin dhe e mësojnë. Dhe njëri tjetrin e mësojnë dhe e nxisin për ibadet, dhe për namaznate, dhe e nxisin për ibadet nafile. Dhe e shef që njëri tjetrin e kapin për dorë dhe e çojnë nëpër ligjërata. Dhe e shef njëri tjetrin që e mësojnë për fenë e Allahut. Dhe e shef që njëri tjetrin e nxisin që t'ju shtojnë ambicin. Edhe shtoja asaj që të bëjnë vepra të mira, edhe të largojnë nga e keqja. Po. Do thotë kur jeni bashk, kur jeni unik, edhe kur jeni mjedis i shëndosh, atëherë përkrajnë njëri tjetrin. Mirë po kur mjedisi nuk ka i shëndosh, normalisht që mos i prit këto. E nëse dëshiron që ndo kushi që të ka me përdore, edhe të nisë do thotë në rrugë drejt, atëherë do të ka mundësi me gjithë vetëm sa në mjedis. Shoqëria ka nevojë do thotë për shëmbëtyr të mirë. Nëse shëmbëtyra e mirë mungon me një shoqëri dhe fëmijët e tonë nuk kanë ta marrin për shëmbëtyr të mirë, dije se shëmbëtyr do t'i marrin futbollerët dhe do t'i marrin artistët. Dhe do t'i marrin gjunaqarët të më shfrenuarit e shoqërive, sepse kur mungon shoqëria, kur mungon shembulltyra e mirë në një shoqëri, atëherë mos prit që ata do të marrin si shembulltyr dikë tjetër jashtë atyre që shohim sot që fëmijët e tanë marrin si shembulltyr. Jo shihni që ata çmenden pas artistëve, e shihni që çmenden pas lejtarëve, e shihni që çmenden pas këngëtarëve. A kur ja shef jetën reale të atyre të artistave, të atyre personave, atëherë më të degenerumit në shoqëri, dhe nuk ka njerëz më të fëlliqur se ata. Çdo të fëlliqur, çdo të keqe, çdo devijim që ekziston, ata e posedojnë. Pse ti mirë lakmi atij? Pse mos ti mirë lakmi një personi i cili është shkencëtar, një personi i cili njihet në sferën e vet për dijen e vet? Pse mos ti mirë një personi i cili dallohet për sjelljen e tij? Pse? Kur mungon shembulltyra e mirë shoqëri, atëherë dije që ata do t'i marrin ata. Ti je shembulltyra më e mirë. Nëse ti mungon si shembulltyr shoqëri, atëherë mos prit që nesër ndokushi do të zaventësojë asesi. A e dini se plot familja, edhe pse fëmijët kanë babë dhe non mirë pa një jetim, për shkak se baba është 7 ditë i angazhuar me dunjë. Fëmijën e vet nuk e sheh paskon. Fëmija e tij, edhe pse prindërit e ka, realisht ai është jetim, nona e vet 8 ditë shikon seriale. Nona e vet 8 ditë shikon televizion. Nona e vet 8 ditë rrin në internet. Ai fëmijë ka rrugë që ka. E normalisht që fëmija pa nonë dhe fëmija pa baba është jetim, nuk ka kush e edukon. Edukata për ku ka për mua? Ka për mua për rrjetet sociale. Ka për mua për lutje. Ka për mua për rrugë. E do thotë që kur të rritet ai më vonë, ke pa me pa dhe që ai fëmijë është jo stabil, fëmijë do thotë se është i keq. E do thotë që ne kemi shumë nevojë që ato mjediset që janë shëndosha tek ne, ato do thotë të reflektojnë. Reflektojnë në shoqëri. Do thotë që ata persona dallojnë mesin e shoqërisë. Si dallon personi mesin e shoqërisë? Shumë lehtë, me sjellje, me moral, me vepra, me thirrje të mirë me dalim nga e keqja. Kurani nuk ec vet. Të ecë edhe të shkojë ty në zemrën e njerëzve, jo. Kurani ti duhesh për me bart. Dhe ti duhesh për me fut në zemrën e qeve. Nëse ti e bërë Kur'anin, edhe ja çon njerëzve në zemrat e tyre, me leila Allah ke pa me pa si ka për të shkëlqyer. Ama nëse ti fshehesh, largohesh, distancohesh, edhe normalisht ata që janë muslimanë, ata që janë fetar, ata që duhet që të jenë unik bashkë, nuk janë unik, nuk unifikohen, atëherë është shumë problem që shoqëria të shohë që ka mjedis që ndosh mesin e tyre. E çdo person, çdo fitnë e me ata. Shikon dhe me këtë përfundoj të thotë ndikimin e shoqërisë ose ndikimin e mjedisit të shëndoshëm. Me marrë një shembull për të parë me tonë për selefit.
realizhohet prej sallëve, Zeid ibn Arqam. Zeid ibn Arqam ka qenë i fëmijë. Mirë po, ndeja e tij me pejgamberin Allah, ndeja e tij me sahabët normalisht që kanë ndihmuar. Zeid ibn Arqam thotë me një luftë ku ka qenë një betejë me pejgamberin Allah, dhe ja kanë duke kthy, nga betejë kanë pas krizë ujë. Dhe nga kriza e ujit që kanë pas, kanë kërku ujë që qenë. Nisën, në mesin e tyre kanë pas edhe nomad. Nomad janë arabi, e ndasat dhe prej shkretire, kanë qenë edhe me pejgamberin Allah bashkë. Thot Zeid ibn Arqam thot që hecën derisa një nga nomadët eci i pari dhe e gjeti një ujë, edhe e rrethakoi me gur, e boni që bëjnë paseti. Ndërkohë tha erdhi një ensari. Ensari janë banor të Medinës. Erdha një ensari, edhe ja heki do thot litore të devës sa vetë, edhe i lishoj që të pi ujë. Kur e por në moti, se po pi devja ujë, atëre u zemru. Edhe u zëm me ta derisa e plakosi do të ensari. E bëri me plak. Ensariu, qenë e por shka e boni, shkojte Abdullah ibn Ubej. Abdullah ibn Ubej ka qenë koka e munafikëve, koka i hipokritëve. E thot Zeid ibn Arqam, kur shkoi te Abdullah ibn Ubej, edhe e lajmëroi këtë rast, atëherë Abdullah ibn Ubej tha, mos i çoni buk atyre derisa me pejgamberin Allah. Pasi që të largohen prej pejgamberit Allah, atëherë çon një buk. Do thot me qushtin e sakt, ata që e kanë ngutur Abdullah ibn Ubej, i thot mos shkoni derisa të largohen ata. Kur të largohen nomad, atëherë do thot çojush. E para, e dyta tha, kur të kthehemi në Medinë, tha ata të fortit do t'i nxjerrin ata të dobtit. Këto fjalë i ron vesh mbi një Zeid ibn Arqam. Edhe shkoi e lajmëroi kanë miqën e vet. Miqja e vet shkoi e lajmëroi pejgamberin Allah, edhe pejgamberi Allah e thiri Abdullah ibn Ubej më herë. Edhe kur shkoi në Abdullah ibn Ubej e moj. E moj do të një rajtë të tillë, sepse normalisht kjo është vepër ka qenë shumë e rëndë, do thotë është dëllu hipokrizia e tij, sepse pejgamberi Allah e ka ditë. Mirë po është problemi që kur njeriu vjen edhe e cek, atëherë ose e mohon, atëherë do thotë e mohon mirë. Tamam. Ne do thotë i besojmë fjalëve tua dhe mbetet çështja tek Allahu xhel. E në këtë rast do thotë ajo që ndikoi që Zeid trajgoi kështu, kush ka qenë? Ka qenë imuni i tij. Ka qenë do thotë shkaku i edukimit të tij në mjedis të tillë. Normalisht kur një njeri edukohet në mjedis që nuk është i shëndosh, ta ditën ta shoh Allahun. Ta shoh pejgamberin Allah dhe fare nuk mërzitet për atë. Apo fare nuk mërzitet për atë. Kur njeriu edukohet me një rreth i cili është i hajrit dhe i shëndosh, atëherë normalisht zemra i preket dhe nuk lejon që të cenohet nderi Allahut, që të cenohet do thotë feja Allahut, edhe të cenohet do thotë nderi i muslimanit. E do thotë kështu është gjendja e atyre personave të cilët edukohen do thotë në mjedisje të tilla. Shkurtimisht do të kjo është pasaj paket rëndësisë edukimit me një mjedisje që është i shëndosh për jetërin musliman. Elusa Allah Zogjel që Allah në mëshiron dhe elusa Allah që në fejnë e ti Allah në stabilizon, elusa Allah që Allah mos në devijoj, elusa Allah që ashtu si që në ka uzum, Allah në marë shpiktit ashtu dhe ti të uzum dhe të knaqër Allah që të mene, elusa Allah Zogjel që Allah mos në marë shpiktit ndryshë prave se duke qenë musliman dhe i knaqër mene vë kulli kam jalla, astagfirullah, alhamdulillahi rabbil alamin.